Në ditën e dytë pas dhunës ushtruar nga ish bashkëshorti, 39 vjeçare nga Vlora Marcela Çaushaj ndodhet ende në spital, pasi gjendja e saj shëndetësore është e pastabilizuar. Ajo ka fraktura në trup, por fatmirësisht pa probleme serioze për jetën. Teksa qëndron ende në shtrat, Marcela rrëfen për Report TV kalvarin e vuajtjeve që prindarjes nga Ilir Paja, por për të problemi më i madh, mbeten 3 fëmijët e mitur, të cilët prej dhunës barbare nga jati nuk arrin dot as të flenë gjumë. Fëmijët e dy të vegjël që kisha me vete dije janë nuk flojnë gjumë, janë të trëmbur. Po unë jam e detyruar të rrinë në spital sa të bëhe mirë për vete që të vete afër fëmijë. Pas bërjes publike në media të dhunës, erdhi edhe reagimi i institucioneve, të cilat i ofruan Marcelës një tjetër urdhër mbrojtjeje, por ky urdhër u refuzua prej saj. Pasi deri më sot ajo ka pasur 3 urdhra mbrojtje, por që në asnjë rast nuk e kanë mbrojtur nga agresioni i ish bashkëshortit. Report TV disponon edhe 3 urdrat e mbrojtjes, të cilat i shikoni në këto pamje. Urdrin e pare kam pasur mbas atë natë që unë më ndoqi, lajmëruan gjitonët policin. Era e parë që unë i ka nga shpia, lajmëruan gjitonët policin dhe unë nuk fuktheva më të bajenesa, që në 3 mars të vitit 2014, ka qenë urdri pari mbrojtjes. Më morën sot në për në gjukat për urdhën mbrojtje, i thash nuk dua më urdhën mbrojtje. Nuk e pranova për arsysë. Isha dhe në spital dhe nuk kam besim të urdrat e mbrojtjes. Veç dhunës, 39 vjeçaria i duhet të përballet edhe me varfërinë ekstreme. Ajo pohon se edhe ditën që u dhunua ishte duke kërkuar punë. I bën apel shtetit që ta ndihmojnë, pasi e ka të pamundur që me një ndihmë ekonomike 4500 lekë të rrisë 3 fëmijët e saj. Është shumë e vështirë jetesa dhe atë dia unë isha thjesht për një vend pune që të punoja të ushqeja fëmijët, se me 45000 lekë që marrën asistencë nuk e përballoj dot tjetër. Por fatkeqësitë kanë ndjekur njëra pas tjetrës familjen Çaushaj. Edhe 39 vjeçaria e dhunuar është rritur jetim. Nëna e saj tregon se edhe sot e kësaj dite punon muratore për të mbajtur familjen. Punoj muratore. Është 2016-a, që ta marri vesh Shqipëria. Në Shqipëri punon një nën muratore, ka rrit fëmijët e saj jetim, por rrit dhe fëmijët e vajzës pa kërkuar ndihmë nga shteti për të mi. Por edhe me sakrificat e të gjithë pjesëtarëve të familjes, nuk mundën dot ta shmangnin varfërinë që është ulur këmbëkryq në familjen e dy grave sot të pambrojtura dhe 3 fëmijëve të mitur, që veç varfërisë duhet të durojnë edhe dhunën e babait. Për të ardhur sado pak në ndihmë 39 vjeçares dhe 3 fëmijëve, Report TV publikon edhe një numër llogarie të saj, ku çdo kush mund të jap një kontribut sado modest.